يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتجال. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فنرحم الله جل شانه في وسن طعن وسن برسن سجسية paçam shira me gjithë të zotë të qofshin bi pejgamberin e tim, bi familin dhe shok të vetë dhe mbi gjithë besimtarët që të ndjekin rrugën e ti sinqeresht deri në ditën e fundit të kësaj bote. Lutem Allahun azza wa jall që ta bekoj mëshirën tonë, të na bekoj neve që marrim pjesë në këtë mëshirë, ta bëj të sinqerë çdo fjalë që dal nga goja jonë, gjithashtu çdo fjalë që hyn në veshin tonë, të gjej vesh të sinqert dhe zemra të sinqerta, të cilat do t'i praktikojnë dhe do të punojnë me atë të cilën e dëgjojnë nga fjalë Allahut dhe ajo pejgamberit alayhi salatu wassalam. Lutem Zotin xhaleshanuhu që na i falë dhe mëkatet tona, mëkatet e prindërve tan, dhe të na bëj prej atyre të cilët gjithmonë e përmendin Allahun derisa të kënaqet ai, pastaj vazhdojnë ta përmendin edhe kur është i kënaqur, por edhe vazhdojnë edhe pasi të kënaqet deri në vdekje. Dhe lutem Zotin xhaleshanuhu që të na marrë shpirtin me iman, ya rab, dhe të na ringjall në bashkësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në shoqërinë e të dërguarve të tij dhe në hijen e arshit të tij, ditë kur nuk do të ketë hije tjetër pos asaj hije. Të nderuar besimtarë, ashtu edhe si jeni lajmëruar përmes mjeteve të ndryshme të informimit apo edhe në mënyrë direkte, neve sot pasi kem fol për gabimet e burrit kashi gruas së tij, kemi vendosur që të flasim për temën e kundërt, gabimet e gruas kashi burrit të saj. Neve siç kemi thënë edhe në dersën e kaluar, do të flasim vetëm për gabimet e grave muslimane. Nuk do të flasim për gabimet e grave ignorante, e grave gjahile, e grave të cilat nuk e njohin Zotin, të cilat fillimisht kanë gabime karşı Allahut azza wa jall, pastaj karşı burrave të tyre, se gabimet e atyre grave janë aq të shumta sa nuk mundim t'ju dalim në skaj edhe po të duam. Në temën tonë do të flasim vetëm për gabimet e grave muslimane, të cilat i bëjnë kashi burrave të tyre. E këto gabime, ashtu edhe siç e dini ju, janë shumica atyre të mbledhura nga jeta përditshme, nga jeta përditshme, të cilat na vijnë domethënë vërejtje ose na vijnë si them pyetje nga meshkuj, nga muslimanë të ndryshëm, ose ankesa nga bashkëshort të ndryshëm për gratë të tyre. Pa humbur kohë do të fillojmë për arsye që të mos marrim shumë kohë edhe të mos krijojmë shumë minutash të gjatë. Fillimisht, ka gratë të cilat kur burri i saj hyn në shtëpi, ajo nuk i lën punët të cilat është duke i bërë, mirë po vazhdon me punët e saja, sikur mos më hyj askush në shtëpi, domethënë duke mos e vlerësu, duke mos e konsideru si të nevojshme lanjen e punëve për të prit bashkëshortin e saj. Pra është farz, është obligim që gruaja t'i lënë të gjitha punët kur futet bashkëshorti i saj mbrenda në shtëpi, pa marrë parasysh çfarë pune është ajo, dhe ta pret me buzëqeshje, ta pret me fjalë miradije, fjalë të mira, fjalë që do ta gëzonin atë, ta pret me sjellje aq të mira sa ai t'i harrojë lodhjet e rrugës, domethënë edhe lodhjet e punës. Pra let vrejt të bashortja që kur të hynë burin shpe, let vrejt se ajo është e respekton ata, e fut gëzim në zemrën e ti, është e interesuar për bashortin e saj, e jo tjetë më e interesuar për një gotë me la, sësa për hyrjen e bashortit mrenda në shtëpe. Ka qenë tradit e grave të Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, e në veçanti e Khatijës radiallahu anha, ashtu si që transmitohet në për librat e historisë, se ajo priste Resulullahin shumë mirë. Aq mirë sa pejgamberi alayhi salatu wassalam të gjitha lodhjet e rrugës edhe të peripecitë e davetit që kishte me mushrikët, ajo ja largonte. Gjitha lodhjet bile edhe e stimulonte edhe më tepër për domethënë për punë, për davë, për islam. Siç e dimë neve domethënë kur i zbriti shpallja, se si ajo u sol mirë me ta, qëfar fjali foli pejgamberit alayhi salatu wassalam, qëfar kurajo i dha, si a gjeti ilaçin e mirë për ta shëru, nëse muj me thonë, atë nervozën edhe atë frigën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, duke që tek Waraka ibn Nawfal, djali i gjagjajt të saj, edhe për të konsultu me ta. Si dhe që tjetë dhe më dhanë gjithë i dim këto tregime,
edhe këtu i pët një shembull i mirë nga Hatijja radhiyallahu anha, se si e mik priste edhe priste mirë Rasulullahin alayhi salatu wasalam kur ai futej në shtëpi. Andaj edhe grat muslimane të sodit duhet të kenë kujdes që ta kuptojnë një rregull, ta kuptojnë faktin se xheneti i gruas është nën këmbët e burrit të saj. Xheneti i njeriut, i çdo njeriut, është nën këmbët e nanës së tij. Ndërsa gruaja në momentin që martohet, xheneti i saj është nën këmbët e burrit të saj. Me këtë nuk dua ta stërzoj edhe ta bëj burrin diçka të shenjt, në atë pikë sa burri ka drejt ta shtypë edhe ta shkel gruan edhe të bën çka dën me ta, se unë ta shem çari edhe unë zguzon mua me malujt kërkush. Nuk është ky qëllimi i temës, nuk është ky qëllimi i këtij rregulli që gruaja e ka xhenetin nën këmbët e burrit të saj. Mirpo, nëse burri sillet mirë dhe i plotson kushtet e bashortës, atëherë edhe bashortja ka obligim që t'i kryej kushtet edhe nevojat e burrit të saj nga të gjitha aspektet, me qëllim që edhe të fitoj shpërblimin përmes bashortit të saj. Kështu që duhet ta kenë parasysh gratë se burri është shumë më i rëndësishëm, masi xheneti që ka nën këmbët e tij, xheneti i saj. Shumë më e rëndësishëm se salarja e enëve dhe gotave. Ne kemi edhe hadithe tjera, domethënë edhe pse ka fjalë dhe saksisë së tyre, po sidoqoftë që të jetë, hadithi është në atë gradë që argumentohet me ta. Ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur të kisha urdhëruar dikush dikujt me rënë sejdë prej njerëzve, do të kisha urdhëruar që gruaja të bie sejdë burrit të saj. Domethënë deri në këtë drejtë, deri në këtë drejtë bashorti duhet të respektohet. Andaj neglijenca disa grave muslimane është e pa arsyeshme. Edhe pse kur themi neve në këtë pikë që duhet t'i letë të gjitha punët dhe t'i dal burrit përpara, neve kemi parasysh, e kemi parasysh neve faktin, edhe çdo burr duhet ta ketë parasysh se nëse gruaja është e nxënë me fëmijën e vet, fëmia është duke qafë, fëmia është i sëmurë, fëmia ose është një punë që nuk pret një minutë më anë, e spret hiç. Atë normal se tolerime ka dhe bashorti. Mirpo, të mos i dal kur gruaja përpara. Kur gruaja mëse përcjell burrin për punë, por të qëndrojnë shtratë dhe bile, me i thonë, kur dalish për punë, mëse bën zhurmë, kur t'i vesh teshat ose kur të hap derën, se po më aprish gjumin, edhe kjo nuk arsyetohet. Edhe kjo, dëman gabimi, 2.2 është se bashortet nuk i japin stimulim bashkëshorteve të tyre, kur ata shkojnë për punë, nuk delta përcjell, të dera o borit, ose ku duhet me përcjell, ose nuk ja përgadit qoftë nëse ai pin kafe, një kafe. Nëse pin çaj një çaj, nëse han ushqim në mëngjes ose don me marr me veti, nuk ja përgatit mirë, po ja përgatit një natë përpara dhe jep të ftoft me marr. Ose e lën vetëm përgatit ose i thot më mirë shko blej kur vjen ora e vakti i ushqimit e mos më lëdh mua me marr me ty. Kjo nuk është e lejuar. Kjo nuk është domthon respekt kashi bashortes. Kashi bashortin falni. Domthon andaj duhet ket kujdes gjithë secili bashkëshort me gjithë secila bashorte me burrin e saj. Se si të sillet në këto pika. Po ashtu prej gabimeve tjera të cilat duhet ta kemi parasysh gratë, është edhe mos përgatitja e ushqimit dhe mos larja rrobave të tij. Pra ka gratë të cilat nuk përgatisin ushqim për bashkëshortet e vet, qoftë duke thënë se unë nuk di më përgatit, bën çka dush. Po ka edhe të tjera të cilat nuk kanë kujdes në larjen e rrobave, edhe në hekurosjen e tyre, qofshin ato shtëpisë ose rrobat e trupit ose orienditë shtëpisë. Tepiha, e tjera, dhe më thonë, cilat janë në shtëpi, ku bashorti është i detyruar sartë kthehet nga puna të përgatit vetë ushqim, ose të ble ushqimin nga lokalin, nga dyqani, ose të dalë, masi ka në shpi prej punës, të hajë në qytet ushqim, ose ku e di qfarë, ose t'i lajë robat vetë, t'i hekuros robat vetë, ose t'i vesh robat e palara, ose të pa hekurosura, pse gruja ti nuk din, ose nuk dën të hekuros, nuk dën të lajë roba, nuk dan të përgatit ushqim. E vallahi nëse kish mendoj dhe kundërta, bashortja do t'i përgatiste ushqim, do t'ja ofronte mas punës, mas lodhjes, ushqimin në tavolin, pasaj do të konsultoj me të se qka dan me hongër nesër, qka të përgatiti për darë, qka të përgatiti për drejk, këto konsultime, këto biseda, këto shërbime që i bëhen bashortit, pa dushim se do t'a shkanin edhe dashurin edhe respektin mes bashortve. Një buri cili nuk e pret, nuk e përcjell gruaja, nuk e ka përgatitur ushqimin, i rrin me fjalë këqija, e ku e di çka, edhe pika tjera që do t'i cekim na prej gabimeve të grave, atër nuk e di pse rrin ajo taj burr.
Do t'i përmendëm edhe disa pika tjera, nëse nuk i plotëson, nëse i ka që ato gabime, nëse i ka që ato mangësia e femën, nuk e dim pse rrinta e burë dhe qka i duhet ati burë e grua. Andaj, gratë dhe më thonë, duhet të kenë kujdes në përgaditjen e ushqimit të burit. Gruja nuk duhet me metë qyqane dhe me thonë, une nuk di me bo shambull pite. Po mirë, ti që 20 vjetë, pëse si mësu? Ti dush më mësu. Ti dush më mësu gjitha ushqimet të gjitha gjellat, sidomos ato të cilat i pëlqejnë bashortit. Andaj gratë, le të kenë kujdes në këtë pikë, edhe le të bënë të zotat edhe të afta që ti kuptojnë. Ti kuptojnë dëshirat e bashortëve për shembull në ushqim. Ti kuptojnë dëshirat e tyre. Edhe ta dinë se burri nuk është mirë, mashkulli që më prit kur ti vjen vakti me shku mysafir dikun ose në një ceremoni, kur ta merr këmishën me vesh, të prit se ta hekuros edhe çather me hekur në dorë vrapan edhe t'ja hekuros atij apo ik autobusi apo po ik ai shoku që është kalon takimin me ta ose po ik koha ku e diçka tash. Pa dyshim se kjo ka me ndiku të bërtima e burit, me bërtit ku ke qenë deri tash. Ka me ndiku, ka me i dal fjala burit, deshte zeshte. Pastaj, qfar gruja thot? Pastaj, vjen pika tjetër, kur kjo e kritikan, ajo kënja, ajo dhejt. Kjo pika tjetër, qka këthimi fjales e burit, dhe ngritja e zërit kundër ti. Le që ka ka bu, por edhe është në gjendje më balafaqu me ta, edhe me arsvetu vetë vetën e saj, qka ka lidhje, që për ta regulaj, prejtës, po prejtësish, qa u bo me ty, gjithë përmbërtasish, a nuk e di që ajo i ka fajet në këtë rast. Po bërtet gjithë, se gjithë po e bënë vetën me të bërtit, se kur të ka thonë njëherë për s'dujt i ma nuk duhet me përsërit njëjtin gabim. Neve edhim se që a thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mu'minu la yuldagu min juhrin wahidin marratayn. Muslimani për njës gavrës gjarpnit, nuk kafshohet dyherë. Njëherë të ka hangër gjarpnit, mos shka më për s'dyti që atu, se me të hangër për s'dyti, halal i kofta ti gjarpnit. Për ti merë mësim, mos shka ta jo gavrë për s'dyti. Edhe gruja njëherë që i ka fol burri, ka këshiluose, ka kritikuose, ka gabu njëherë. Pse po gabon për s'dyti ajo gruma? Nuk duhet me gabu. Andaj gruja cila ka vendos të jetoj me një burë. Gruja e cila ka vendosë të takalej jetën me qatë bashërt, do t'i kthehet punës serioze, edhe më stilem punët e sodit për nesër, më stilem punët e orës parë për orën e shtatë, po t'i kryj me njëherë. E jo dhe më thonë edhe t'vjen deri tek ngritja e zërit. Gjithashtu ndodhët për lahët me ta, ndodhë që burit i bërtas gruas së ti, me gjithë e ajo në vend se t'bëj sabër, në vend se t'kërkoj falje, ja këthen dupla, ja këthen dy fesh ose ma tepër. E, në islam duhet e këtë parasysh gruja, ose duhet kërkoj falje, ose duhet fletë fjalë të mira, ose spaku duhet të heshtë. Cëlla i jepet për parësi, heshtje apo kërkimi faljes edhe fjalë të mira, këtu neve nuk themi se pa tjetër kështu ose ashtu. Më varët prej, prej mentalitetit të mashkullit, ose prej huqeve të burrit. Nëse një grua e di se ma mirë është me heshtë në të qaste kur burri saj është i nervozum, atër ajo letë heshtë. Nëse mendon se do ta qetësoj më shumë, nëse ajo i kërkon falje, le të kërkoj falje. Pra mbas situatës duhet të veproj gruaja në këtë rast. E gruaja më anëshur pra po them, është ajo që e blen mentalitetin edhe vetit e burrit të saj. E ja blen mendjen se kur bëhet nervoz, çka e qetëson ata. Se kur kthehet prej punës, çka ka dëshiraj. Se prej ushqimeve çfarë han më shumë. Çfarë duhet t'i flas, si duhet sillem, duhet me e ble gruaja burrin e saj. Edhe në këtë rast, domethënë kur ai bëhet nervoz dhe kur flet diçka, ajo duhet të sillet në atë formë që mendon se është më mirë për ta. Nëse është heshtja, atëherë ajo hesht. Edhe le ta dinë të gjitha gratëse, meshkujt kur bërtasin, e nxjerrin atë mllëfin veç 5 minuta. Pastaj mas 5 minutave qetësohen. Andaj gruaja e mençur është ajo e cila spaku hesht në 5 minutat e para. Elen, ma shtu me fol, pastaj ban me debatu, me tregu arsyen, shkakun, ose me kërku falje. Ashtu si që dhe transmitohet, nuk e di saktësinë e këti rasti, por kam dëgju, nuk e kam lezu, nga një hoxh, Allahu e rujt, e cili thot se në kohën e Omer ibn al-Khattabit, radiallahu anhu, një burit nga muslimanti pas ka bërtit, gruaja ti edhe a i shkon, tek Omer ibn al-Khattabi për të këshilu ose për të anku të aj ose për të këshilu me ta
se çfarë të bëjmë me bashortën e tij. Kur shkon te dera Omerit, dëgjon gruan e Omerit duke bërtit. Edhe dëshiron të kthehet prapë, mirë po Omeri e dëgjon zërin apo lëvizjet e tija, edhe e hap derën për të futë mrenda ky musliman. Ai pasi futet mrenda, Omeri thot, çfarë e mirë të solli këtu, thot, desha të konsultohem diçka mirë po pash të njëjtën vërejtje edhe te familja jote. Gruaja ime thot, ndodh që të më bërtas, domethënë në këtë rast këtu. Omeri radhiyallahu anhu thot edhe gruan tonë pash duke bërtit, atëherë Omer ibn al-Khattab radhiyallahu anhu i tha, unë e la si themin atë që kem atë fjallën popullore 5 minuta let bërtas, mirë po pastaj ajo zbutët që të sot edhe unë pastaj i kthehem asaj edhe e marrë prapë si me thonë frontin dorë. Në këtë rast është e kundërta në rastin tonë. Gruaja du të lej burin deri sa të zbutët, deri sa që të sot, le të nëzirat në lefin, se në momentin që është nervoz, burin mund bëjë edhe diçka matë madhe, mund të rafë, a u dhubila. Jo se po e arsuetojmë rafjen e ti, mirë po, njeri kur nuk është në vetdije në plot, mund bëj diçka që i bie pishman pasaj po ndoshta bëhet vonë. Mund ta raf, mund ta shkurorzoj. Nervoza lun shejtani me mendjen e njerit kur ai është, pra kur është njeriu nervoz, kur është besimtari ose çdo njeri besimtar apo besimtar. Në mendjen e tij manipulon edhe shejtani, sepse nervoza është një errësirë, një terr e cila kaplon zemrën dhe trurin e tij. Prandaj gruaja duhet të hesht në ato çaste ose të kërkoj falje sipas nevojës, që ajo është më të arsyeshme të veproj. Mos zbukurimi për burrin e saj apo para burrit të vet. Ndodh që gruaja të mos zbukurohet kur para burrit vet. Të qëndroj me rroba të papërshtatshme, me erë të keqe e tjerë. Ndërsa në të kundërtën të zbukurohet para njerëzve të tjerë, para njerëzve të huaj dhe në për ceremoni të ndryshme. Aq sa ta teproj në këtë pikë, sa bashortit saj t'i bie malli për ta pa gruën e vet me rroba të bukura. Edhe të gëzohet më shumë burri se sa gruaja kur ndodhin ceremoni, për çka? Që t'i zbukurohet gruaja e tij. Edhe nëse, pa prej gabime është, edhe nëse kërkon burri që ajo të zbukurohet, ajo arsyeton veten duke thënë nuk kam vaktun për ato punë. Po mirë, qysh pas ke vakt më u zbukuru kur çka ndarsëm të kusherinit, ndarsëm të vllaut, e s'po ki vakt kur po të thot burri. Ose thot kanë shku ato kohë për mua. Gjithse cilla kohë i ka veshjet e zbukurimit vet. Veshët e hieshis vet. Është vërtet që një grua që i ka 20 vite martes, ka shku koha sa ndoshta që të vesh fustanin e nusris, por nuk i ka shku koha që të zbukurohet me robat e kohës vet. Me robat e kohës vet. Andaj, kemi raste kur ndëgjojmë nga njerëzit sa atë shumë neglizhojnë gratë zbukurimin e tyre, sa ndodh që njeri e ka pa bashortën e ti ndarsëm, grune vet. Edhe atë shumë i ka pëlqy, se kanë gjovë që në gruja vetë. Se kanë gjovë që në gruja vetë, të menu se o gruja huj kur pa e pa të zbukuruar atë shumë që aja e kalon anë e zbukurimin, kure ka pa ndarësëm se ka ditë që në gruja vetë. Atë do më thonë kanë ndryshu, kjo nuk ka e lejume. Kjo nuk ka e lejume. Kjo nuk ka në regullë. Duhet ta di gjithë se cila femër se, i vetëmi zbukurimi lejuar është zbukurimi gruas për bashortin e saj dhe para bashortit saj. Duhet të zbukurohet, është obligim. Edhe gjithë se cila femër duhet të kuptoj se kur ka më shumë të dëshirë dhe gëzohet burri për më zbukuru gruja e vetë. E zakonisht kohët më të mire e në këthimi prej punës i bashortit. Edhe bashortja ti dal pak e zbukurume. Pastaj orët e pas ditës kur veç punët janë krysë, është të vërtet që gruja s'mundët me najtë e zbukurume të anditën. Porse, pas këthimit nga puna e bashortit, ose në orët e pas ditës, kur veç i ka kry punët, që më dhënë të gëzohet bashorti me bashortin e vetë. Edhe një buzqeshje e bashortit, kashë i grus, ose e gruas kashë i burit, falen mëkatet. Falen mëkatet, ngritën gradën në gjenet. Allahu i bekon dy të martum, kur kanë dhe më dhënë respekt në njëni tjetërit. Kurse në rastin tonë, gratë e tila presin vetëm ceremonit që të ndodhin për ta pa bashorti gruan e ti të zbukuruar, për ndryshe
nuk mund t'ashe kur sepse ajo neglijon këtë gjë, edhe gjithmonë arsuetohet se jas po kam vakt, s'po mlojnë punt, ka shku koha ime, e zbukurimit tëm, etjer, të arsuetime këto të kota cilat nuk kanë vlerë para Allahu Xheleshanu. Vrejtje tjetër është mos kujdesin ndaj pastërtisë trupore në përgjithsi, por edhe ndaj pastërtisë së shtëpisë. Gruaja nuk duhet prat që të vjen bajrami edhe të rregulloj shtëpinë, të fshin shtëpinë, t'i laj dritaret, apo perdet, ku e di çfarë. Ajo duhet të, ma shpesht të bëjnë një gjotë tjilë. Shtëpia duhet të jetë e zbukuruar, e pastër, kuzhina gjithashtu. Gotën kur ta merë me pi dikush ujë, jo që atër me la gotën për me pi ujë, po gota me qene la me pe për para. Edhe me qene hjeshume, me qene e zbukurume, jo vijat e papastërtis me mbet aty si kurse harta ose globi i botës. Vija. Por duhet me qene pastër. Një grua pastër është e grua cila në ushqim, në bukë, në gjellë, në sofër, në tavolinë, në kuzhinë, ku e diçka, e mban pastër. Jo, bismillah, e në papastërti në ushqim. Gratë e tila duhet kënë kujdes. Edhe në momentin që kritikohet nga buri, ka raste kura i arsuetot, po thotë une, shumë jam e nëzantë me punë, që ka me të banë? Pse, apo të arsuetot, papastërti janë gjellë, pse ki shumë punë? Në momentin që e përgadit ushqimin, ti dush maksimalisht me marrë shkaqet e pastërtis. Se atër pibjen dhe më thonë që nëse po bojka me neglizhu këta, atër salamadi bëni punë se ki punë tjerat laj kretë. Ja, duhet të kesh kujdes, të ketë kujdes gruaja në pastërtin e shtëpis në përgjësi të ushqimit e tjerë, kërse sa i përket pastërtis trupore, duhet të ketë kujdes të veçantë gruaja. Nuk lejot që asaj t'i vije era, pa marë prasujsh far erë. E zakonisht, erat shtohën, dhe më thanë, gjatë kohës menstruacioneve tyre, të përmuashmeve të tyre, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas ti edhe dietartë kanë komentu edhe kanë analizu, se, dhe më thanë, ashtë duhet këtë kujdes, gruaja në këtë rast, sa dhe roba duhet t'i vesh matë veçanta, të shtëngoj më mirë trupin, të shtëngoj më mirë, dhe më thanë, vendet ku del gjaku, që mos del era, si me thanë, një mbyllje, nëse mund të quaj hermetike, të ketë matë fort gruaja, të ruaj erën e saj që mos del jashtë. Edhe pas pastrimit nga ato, i lejohet femrës që edhe të hudhë parfum në ato vende, ku ka prejkë gjaku, vetëm e vetëm që era keqe të largohet prej saj. Kun përgjësi, parfumi është ndalum për femrat. Nëse del jashtë gruaja parfumoset dhe del jashtë e ka të ndaluar. Por është lejuar për bashortin e saj, mranda shtëpisë, ndërsa në rastin e pastrimit nga menstruacionet, i lejohet asaj që të vendos parfum në vendet ku ka prek gjaku, edhe mund të dal jashtë, normal se parfum do tjetë matë masa, mës të nxjerë erën e mirë jashtë trupit, edhe mës të ndikohen njerëzit e tjerë në këtë, apo nga kjo erë. Gjithashtu të ketë kujdes në pastërtinë e kokës, më thanë në krehjen e flokëve. Këtu po flasim zakonisht për ato gratë të cilat kanë drejt të hekin shamin e tyre kur janë veç me familjarët e vetë, me burin dhe me fëmijët e vetë. Por edhe me bashortin e vetë, do më thanë qoftë spaku në dhomën e tyre, kur e hek shamin nëse është do më thanë në rrugë do ta vendos shamin, pasaj kur ta hek shamin, që të ketë kujdes, pejgamberi alayhi salatu wasalam aq larg ka shku me pastërtinë e trupit gruas edhe rregullimin e flokëve, sa e ka ndalu me trokit muslimanin nder, kur të kthehet prej gërbetit ose prej punës natën, pa e lajmëru bashortën e tij. I kanë thënë ja Resulullah, pse një gjë e tillë? Hadithi e shënon Imam Buhariu, thot me qëllim që ajo grua e cila është e papastër, të pastrohet në vendet e trupit saj. Vendet e caktuara trupit saj. Ti hek, domethënë, qimet në për vendet e trupit, gjithashtu thot leti krej flokët e saj, jo, domethënë, në mënyrë befasishme me jarë burin shpe, edhe ajo me e gjithë pa përgaditur. Kjo me kuptu se gruja du të kushtoj rëndësi kokës, krejës flokëve të saj, regullimit flokëve të saj, erës e trupit, vendeve të caktuara në trup të pastroj, prejmis thënjëve, ti mbaj sa më pastër durt e saja. Uleman thonë se mbajtja duarve jo të pastra, jep me tregu ose jep të kuptoj është të loj adrese që femra atil është e pa pastër.
Kurse femrës të cilës i vizlojnë duart, kështu unë po e quaj domethënë në atë aspektin, ani, Allahu Azza wa Jalla nëse ka qenë ndonjë smundje, ndonjë telash ose ka prerje nëpër gishta ose ka i qahën duart prej smundjeve të caktuar ose për ndrimit kohës, ajo është e lejuar sa Allah ja ka caktuar. Mirë po, të jetë e pastër, mos të ketë mbeturina, bërlloge nëpër gishta, nëpër thënie, ose mos të ketë duart e zeza, ku e di, qohët atje edhe then arra dhe i ban duart zi edhe qashtoj o një avdit ju qëtë mësafirve kafe, qaj ose përgatit u shqemburit, kjo nuk i ka hije një femre. Nuk i ka hije një femre. Nuk përdham se ku përmenda, rasisht i përmenda unë arrat se është ndalu me qaj e të thej. Mirë po, të ketë kujdes në ndaj asaj, sepse duart të regojnë dhe më thonë pastërti në saj, si trupore, ashtu edhe në ushqime. Për mes duarëve të pastra është loj adrese, kurse më thonë janë edhe disa ftyra për shambull, si pas djetarëve thonë se është adres e bukurisë së saj, edhe këto duhet normal se të ruaj sa ma shumë edhe të zbukuraj vetën e saj vetën për bashortin e vetë. Pastaj edhe duhet ketë kujdes në pastrimin e fëmive, pastrimin në bajtën pasër të shtëpis e tjerë ashtu si i përmendëm, por edhe fëmive dhe më thonë ka gratë të cilat e vetën mundohet me mbajtë si kurse zojnë, ndërsa fëmijët e saj i mbajnë katastrofë. Kjo nuk kanë regull. Fëmijën mësë me ditë me e la kur, fëmijës mësë me ditë me aprej e thojtë kur. A u dhu billa. Ose vetën mundohet me mbajtë pasër kurse tavolinat edhe raftat edhe vitrinat edhe dritarët i mbajnë katastrofë pala. Si shtatë populli i bëhat tavolina për me shku me lavru edhe me mjell kompira në ta, pe i plumunit madhë. E nuk kanë regull. Dhe gjitha duhet dhe më thonë me mas. Ha? Jo në logarit, njona në logarit tjetërës më upunu, por me upunu me mas. Sepse kjo, do të gërdiste, mas pari bashortin e vetë, gjithmonë, gjaj plumhur, marimanga, papastërtia, nejkën, atër dikur do të eksplodon taj, qka u bonë, thotë në këtë shpi. Dalim të pika tjetër për mos ta zgjatë. Të kritikuarit e burrit dhe akuzimi i tij përmes vërejtjeve të ndryshme. Shembull. Thot, unë nuk jam kanë për ty, po s'di që është morra. Ti nuk je kanë për mua, unë jam shumë më mirë se ti. Ose thot, s'di atë ditë kur dola me të pa pse s'thash jo, po çish më murr zoti mend edhe unë thash po mu martu me ty, po a di bra unë kush jam ti si e kërkushi. U kryma filme. Kjo jep me kuptu se ti nuk je knaqën me bashortin tanë. Ti je të najtë me zërë. Ti po jep i sharete që lësham mu, shkurërzëm mu se une nuk përdu me najtë me ty. Ama direkt së më pithat se peprovan ka pak. Nuk janë të lejume. Aq më tepër nëse bon këto muhabet në sytë fëmive. Pra asu se edhe fëmija, kjo edhe mashkullin nuk duhet t'i thotë kështu, gruas pas gruja me i thonë burit jo, se të fëmijët pasaj hyn i nati, nona qenë ka ma mirë, pas ka marë babën me zërë, baba s'ko ka buri mirë, baba ku e di kështu, anë i muhabet e tjera. Dalin dhe bëllon lafe, kjo nuk është të lejume. Kjo nuk është të lejume, dhe bëllon muhabetet e tila dhe kritika ose akuzimi. Ose i thotë, unë në qfar shpije, kom jetu të baba, kur ku marë të ju s'kum gjithë kur gja, në atje kemi pas kështu, kemi pas ashtu, kemi pas këtë mirë edhe atë mirë, të ti s'kum gjithë kur gja, ose i thëtë, mas je martu me mu, ti ke hinë në rënë, ti ju s'kini pas kur gjithë, s'kini dit me qitë një qaj, ju s'kini dit me qitë një kafe, ju s'kini dit, ta marë shambull që ka është pirune, unë i kumë shtinë shtas, nuk banë kështu me i thonë borit, gruaja. Ha? Ose me thonë, baba jam më bon sebeb që ty të ka bon këta, të ka bon ata, të ka regullu këtë gjë, e tjerë. Të gjitha këto dhe më thonë, të regojnë mos kënaqësinë e gruas me burrin e saj. Ajo e cila ka vendosë për hirtë Allahot me jetu me bashortin e vetë, të gjitha gjërat është në gjendje me i përbalu. Të gjitha vështirësit është në gjendje me i përbalu për hirtë Zotit. Sepse kënaqësia e Allahot Gjellëshanu është nëbi të gjitha kënaqësit e tjera. Pik tjetër, largimi i bashortës nga shtrati i burrit. Kjo është ndaluar rreptësisht. Femra cila largohet nga shtrati i bashortit të saj, është për qëllim domethënë nga marrëdhëniet bashortore,
edhe bashorti flani hidhruar me ta, atë grua, si pas hadithit sakt, e malkojnë melekët derin mëngjes. Ndërsa në transmitimin tjetër, atë grua e malkojnë melekët deri sa të bëhet razi burri me ta. Te sa t'ja bëjë halal burrit, deri sa t'i largohet ajo nervozë dhe mërzi burrit, melekët vazhdojnë ta malkojnë. Bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si pas një transmitimi, cekse edhe nëse gruaja i ka duart e saj në magje, t'u bëhë vëshim, edhe eftan e thirë bashorti i saj, ajo e ka obligim që me i largu durët prej magjes edhe me shku të bashorti. Derin këtë dërejgje. Edhe ma largë, nëse gruaja dëshiron të agjeroj, agjerim na file, e ka të ndaluar të agjeroj, për deri sa burri është prezent, pa e pyt burin e saj, pa lejen e burit saj. Me qëllim që t'ja di planet e burit, sepse në agjerimin na file, është vullnetar, kurse kryerja obligimit karshi burit për marrëdhënie intime, është farz. Ndërsa agjerimi na file është sunet, nëse të agjeron, edhe nëse ajo ka agjeru pa lejen e burit, nëse burri kërkon nga ajo që të afrohet, ajo ka obligim që të afrohet, e nuk ka drejt me thonik se jam të agjeru. Ja, duhet me prish agjerimin. Duhet me prish agjerimin. Jemi të fol, afrimi, mos largimin nga bashorti, kur ajo ka mundësi, më thonë, shëndetësore. Ndërsa nëse është e sëmur, edhe ka pengesë, ka probleme, normal se lejohet një gjë e tillë, largimin nga bashorti. Ndërsa nëse nuk ka gjëra probleme, dhe më thonë të caktuara, dhe nuk ka ndalesa nga mjekja e saj, atëherë ajo ka të ndaluar që të largohet. Gjithashtu, është mallkuar e grua, e cila është afër bashortit saj, por e largon bashortin dhe bashortin nga nevoja e tij për të fjet me bashortin e vet, bëhet i papastër në andër ose në gjumë. Kjo është një mallkim për atë grua. Kjo është një mallkim për atë grua që nuk i lejohet asesin një gjë të tillë. Andaj qëllimisht e përmenda për arsye se kemi raste të tilla kur domethënë shumë gra, sepse epshi dallon nga njëri person në tjetrën. Ndodhë që mashkulli të ketë më shumë ndërsa femra më pak, ose mund të ndodhe kundërta. Andaj gjithsesi lë bashkëshorë duhet të kuptoj palën tjetër. Nëse njëri nuk ka epsh, zdo më dhanë tash me ndalu edhe tjetërin, me refuzu palën tjetër. Sepse nëse njëri nuk është i uritur, është tjetëri i uritur dhe ka nevoj për një gjithë tila, ajo është obligim. Afrimit e bashortja për marrëdhënie intime është sadak. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sadak, i kanë thonë ja Rasulullah, a edhe në atë vepër kemi shpërblim, thot, çfarë mendoni sikur mos të ishit ngop në halal? Çka kishit me bon? Kishit me shkun haram. Me shkun haram, a kishit me bon gjëna? Po, atër me ngop në halal keni sevap. Kështë që bashortja do të ketë kujdes në këtë pikë. Po, une nuk pëdu, po une po pritaj, ku e di qka, nëse ti nuk dënë, nuk pritan pala tjetër, ka nevoj edhe, nuk do të konsiderohet nga bashortja, si lojt dopsi e burit kura e eftan në shtrat. Edhe një pik tjetër, shumë më rëndësi, ka raste kur gruaja fillan me lujt, fillan me bon shaka, fillan me konsideruat të dopt, të likësht, jo të vendosur, kur e në pytje, marrëdhëniet intime. Ose t'i ven kushte, gruja s'ka drejt mi vu kushte burrit. Në qëtë e baba, në qëtë e nana, anë i afrohështë tonë. Nëse jo, unë nuk t'lam mu afrohë. Ha, u dhu billa. Allah i në rujt nga sjeljet e tila, qëfshin nga bashort ose nga bashortet. Kjo nuk ka lejume. Kjo është ndaluar dhe, kujtajnë gjithë hadithin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, për mallkimin e melaçeve që bëjnë asë gruaje, gjithashtu, hadithin tjetër që sikur të mëllan të aftan të bashorte dhe ajo është nëzënd me përgatitjen e ushqimit, do t'i hjek durët nga magja edhe t'i afrohet bashortit të vetë. Pika tjetër për hapja gabimeve dhe fshehtësive të burrit edhe të familjes e ti. Nuk ka grua e mira e cila shkon edhe poshtë e nalt të nonave, të babat, të vlezrit, të shoqet e saj edhe ka zënë këtë dopsit e burrit vetë. Burri jam kështu, nona e burrit kështu, familja e burrit kështu, ata ishin anej, ata ishin ne. Të gjitha këto janë të ndaluara. Fshehtësitë e burrit që i din gruaja do t'i maj gruaja për vete. Nuk bën t'ja tregoj askujt tjetër.
Nuk lejohet. Pra arsye se nëse i tregon ato do ta nervozonin burrin kur ti ndëgjon ai. Edhe ai fillon pastaj mës me pas besim te gruaja vet. Mës me pas besim te gruaja vet, andaj duhet të ketë kujdes kjo bashorte që të mos i përhap shëtësit e burit saj, qofshin ato të fizike, qofshin ato psiqike, qofshin ato ekonomike, qofshin ato tjera, me radhë, me thonë, nuk lejohet që ti përhap, por duhet pa tjetër që të mbesin mes atyre dyve. Pik tjetër, bërja gjeloz, bërja e tepër dëman gjeloz, karshi burit saj. Gjelozia ndër unë besimtar është e lejuar kur është e me limitin e saj. Se çdo grua është gjeloze për bashortin e vet. Edhe gratë e pejgamberit alayhi salatu vesselam kanë qenë gjeloze për Resulullahin sallallahu alayhi wasallam. Gjelozia është pjesë e dashurisë. Ban më kon gruaja gjeloze, po duhet me qenë me mas. Gjelozia e teprume është shkatrimtare, është vrasëse. Fut vezvese dhe sjell deri te problemet, por edhe deri te shkurorzimi. Ku gruaja ne kemi me pyetje të ndryshme ku thot mua dën të më shkatëroj xhelozia. Kemi motra muslimane që janë pesë vakte që dërgojnë pyetje me këtë tekst. Dën të më shkatëroj xhelozia dhe sa herë burri del prej shtëpis, un askund nuk e çoj mendjen vetëm se ajo duke më tradhtu mua. Veç atje çoj mendjen. E thot çka të bëj se po du me u çmend. A është më mirë për mua që mos t'ja prish jetën atij, un ndahem prej tij se veç ka su qmenda edhe qmenda burin të e vetë ditë edhe natë, ku ke, me kanë ke, qka bone, mëske atje, mëske këto. Këto e të ndaluara. Sepse kjo dhe nga dalë dhe mund të sjellë deri tek shkurorzime. Ani gruja e dënë burin e vetë edhe i vjen i natë nëse, ku e di qfarë, i shkon mendja diku ku s'duhet me shku, por se jo edhe të dyshoj në burin ose të akuzoj pa kur gjanë. Pse e ka dalë me pi një kafë dhe kjo të akuzoj me njëherë se ti e konë kus duhet me kanë. Kjo është ndaluar. Pik tjetër, martesa e dytë. Kjo është çështja më problematike për momentin që le neve shohim, ku i dhënohet me burrin nëse ai don më martu për zgjidhje. Ndërun besimtar, sipas surës Nisa, surja e grave. Allahu xhaleshanu në faqen e parë, ajetin 3 ose 4 aty parë, në tretën, nëse zgaboj. E ka përmend se besimtari e ka të lejuar të martohet deri në 4 gra, jo në 7, ashtu se është njifët në popullin tonë. Ignoranta, do më mendojnë që 7 gra, jo, 4. Gruja muslimani nuk ka drejt me mohu këtë ajet. Nuk ka drejt këtë liri që ja ka dhënë Zoti burit ajo me andalu. Me thonë, ja, s'ki mu martu se unë s'la, unë e tabajnë, unë e dvras, unë e i thonë vlaznjeve të mija të aty të tabajnë kështu. E tjerë, ose unë e lërgohë në momentin që asë i marë fëmijë dhe shkoj, ti bënë qka dush. Ska drejt, mi thonë kështu. Buri duhet konsultohet, duhet bëjmë bised me prindrit e vetë, ani lejot me e qelë dhe muhabetin gruas, me u konsultu. Gruaja ka drejt, kështu me i thonë, unë nuk mundit të ndaloj ty, se ta ka leju zote. Unë nuk kam qef ti me u martu, për arsuj se unë kam qef, veç unë menajt me ty, kjo është e leju me. Por nëse ti martu është, unë vetëm nuk kam dëshirë që ti me lujt me mu, ti me mshu mu për qep, ose ti me unda e ku e di qfar prej meje dhe me thane dhe me lyp, alikëm selam. Edhe, andaj, dhe me thane dhe me lyp, si me thane mu shkurorzu me bashortën e parë për arsye të bashortës së dytë. Pra, marja hapit për martes me bashortën e dytë duhet të jetë shumë i matur. Hapi duhet të jetë shumë i matur për arsye se neve kemi raste kur kanë dështu shpesh martesat e tilla. Për arsye se kanë qenë papërgaditura gratë, por kanë qenë papërgaditur edhe burrat të cilët janë sjellë domthon ashtu siç nuk i takon. Se e ka marrë gruën e dytë, mirë po në fakt mas disa muaj e ka lëshu gruën e parë. E andaj i ka friksu disa gra me leju burrin me u martu me gruan e dytë. Se tek e fundit, ajo është një vepër e lejume. Edhe nëse kop gruja, nuk ka drejt me ndalu burin. Nuk jam të fol me mentalitetin e shqiptarve, që si qkoje e të shoqet e veta, si qkoje me një darsëm, këtë kanë mi thonë ti e që qajk, që shtu martu burin për zdyti, që shelaje burin me të martu, ose me mendu keq me thonë ti, sigur ti s'ke mund mi dalë hakesh burin. Edhe ajo është detyru me marë gruan e dytë. Të gjitha këto mentalitete janë të ulta, ne po flasim për një mentalitet islam. Po me gjitha ta, gruaja nuk duhet gabaj edhe të ndaloj, si që kemi rastin, ashtu si që e kam dëgju, nga një doktoreshun ashtu po e quj
e tillë ka qenë domthon profesor doktore e shkencave të fesë, kur ajo në ders i ka këshillu e Kuvajtit, i ka këshillu motrat muslimane që kanë drejt burrat e tyre të martohen me gruan e dytë, edhe kanë dëgju burri i saj edhe ka thonë, masi ti po e thu këtë, atëherë unë do të martohem. Ajo i thotë, ti e kanë dëgju çka kam thonë unë kam thonë këtë se ç'është thotë Kurani dhe do të më tregu një herë, përndryshe unë ty nuk të lejoj më martu me gruan e dytë. Thotë unë do të martohem, ti bën çka dush. Edhe kur ky martohet, ajo qohet edhe mbyt veten e saj. Më thanë, kjo është ndaluar, që nga ajo zilia, nga inati, nga i mlefi madh, me qohet edhe me mbyt, do më thanë, gruaja veten e saj. Por si do që tjetë, duhet kemi kujdes në këtë pik, të matëm i mirë, të konsultohem i mirë me hoxhallar, me familjar, me prinder, me rrethin, me shumë njerëz, që nëse vjen deri te martesa me dytën, gruaja të mos e ndaloj burin, por as burit mos bën shkaktar që martesa e dytë me nda me gruën e parë. Edhe gruaja muslimane, gabimi është këtu, se gruaja muslimane e prish pastaj vetë kurorën. Kjo është gabim. Nëse vjen deri te shkurorzimi, let vjen prej burit, prej idiotëlleqeve të tija, prej sjellëve të pamatura të tija, prej ngutis ti e jo prej ngutis tënde, pra si motër muslimane ose si bashkëshorte. Andaj, ken kujdes, edhe pse këtu është temë gjerë për cilën ka nevojë një ders të veçantë të flitet rreth saj. Mirë, dalim te pika tjetër, mos respektimi i familjes dhe në veçanti i prindërve të burrit. Elhamdulillah, dija po ecë, dituria po përhapet, muslimanët po mësojnë, po lexojnë. Mirë po, disa nga motrat muslimane kanë menduar se pas kanë gjetë dikun disa argumente se gruaja nuk pas ka obligim ka shqiprendrëve të burit të saj. Më thonë, për ta nuk egzistojnë heqë, i ka fshin prej tefterit, prindrit e burit. Kjo nuk është e vërtet. Kjo nuk duhet të kuptohet kështu. Sepse edhe ata djetarët cilët thonë se gruaja nuk ka obligime direkte ka shi vjarrive, prapë thonë se nëse obligon buri, për kujdesin e prindrëve, ajo duhet të kujdeset për ta. Dhe prej respektit ndaj burrit është respekti i prindërve të burrit. Apo kuptoni? Respekti ndaj babës është edhe ose respekti ndaj shokëve të babës është respekti i babës. Edhe prej respektit të babës është më ia respektu edhe shokët e babës. Prej respektit të nanës është më ia respektu edhe shoqet e nanës. Nëse ka vdekur nëna para 20 viteve, po e ka një shoqe 80 vjeçare. Atë respekt i nanës është që me qunë i dhurat shoqës nanës. E nëse, ky qenë ka respekt, a nuk është respekt ndaj burit me a respektu prindrit e burit? Ne kemi cek herën e kaluar, ndesën e kalum, se dhe vjera nuk duhet t'i bëhet mbret res. Edhe t'ja vendos prangat në kam ose në qafë edhe t'luj me të që shdoj. Por edhe në anën tjetër, nuk nënkupton që reja mës me aqit edhe një got uj vjerit ose vjerës. Ku ata i kanë vend prindrëve, aq më tepër themin vend prindrëve ku Allahu Xhaleshanu me argument nga Kurani, e ka shti babën e burit në kategorinë e mahremeve të përjetëshëm. Nëse elshën buri qatë grua, baba i ati buri nuk ka drejt mu martu me qatë gru, po ka drejt me shku mahrem ku të doja dhe në haqë dhe ku të do me ta. Mahrem e ka. E ka të më në vend babës vetë. Kështu që ka obligime kjo grua ka shqiprindrëve të burit saj. Ku ka pas rastin të më thonë që është kesh kuptu, edhe kemi neve raste kur disa prindër të burit, disa vjerri ankohen nga rejat e tyre, reja muslimane, ku edhe pëndëgjojmë nga vlezër musliman të cilët dëshirojnë të fejohen, se kanë arrit standardet e motrave muslimane, jenë ngrit standardet edhe thot ajo, kur del më u pa për mu feju, ajo thot unë i kam dy kushte, qëfar? Thot kushti i par me mblemu banesën Prishtin, edhe kushti dytë më dati pi prindërve. La ilahe illallah. Ajo jeton atje në katun midis lloçit dhe don tash banesën Prishtinë. Në rregull është e lejuar me lyp një gjatë tillë, në burri mason e mundi thot po ose jo. Mirë po këtë dytën ku mësove ti punën e parë me udhapi prindërve. Subhanallah. A nuk ka respekt edhe me nderu, me respektu ata. Po me, le që s'pe i respekton, po kqyr edhe mja u da, mja u largu djalin prej familjes, kja nuk është në rregull, nuk duhet të ndodhë kështu, domethënë për arsye se
Bile hatri burit du të me janderu, me ja respektu, sa të mundesh prindrit e ti. Sa të mundesh prindrit e ti, nuk po thamë sa së mundesh, mirë po vetë sa mundesh. Pika tjetër, gruaja du të bëj kujdes ndaj burit kura i flet. Pra vrejtja ndaj motrë muslimane, ndaj gravin përgjithsi, është se nuk ja ven veshën kur fol burri. Këshur televizorin, po, ja bananeja, e fal dhe se dikur kur nërvëzotët ka dalbe, po këtha u knina se me ty jëm të fol. Nuk duhet të neglizhohet. Kem thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë dëgjuar Aisha radhiyallahu anha, po një bisedë që në fakt nuk ka qenë shumë e rëndësishme, për mi gjysore kanë dëgjuar. Edhe ka kqyrë në sy kur ajo ka fol. Edhe kundërta duhet ndodh, bashorta duhet ta kqyrë burrin në sy edhe, domethënë konsult kur ai flet. Jo vetëm kaç, duhet t'ia ndëgjoj fjalën, t'ia pranoj fjalën, por nëse është edhe këshill, ta respektoj, ta çet në praktik këshillën e tij. Jo veç me ngu, dhe më thonë, se ka më në qëllimin veç po, me këqyre dhe si kryet e bised, veç dilejt ja bën e fshin këtu pi memoris që ka thonë burri, hajtë se veç e pata mja bën rafsh që aty. Ja, por nëse janë këshila që duhet të respektohen ato këshila, edhe të vijen praktik, të i vendosin praktik. Sepse, burat e kanë zili shumë, inat e kanë, kur dhe më thonë, gruaja nuk i këqyrë kur ata folin. Se kjo jep me kuptu në nënçmimin e bisedës burrit. Po halama keq është, kur burri flet, ajo as nuk e këqyr, po edhe kundërshton masanej. Ja bën bajat. Ajo është edhe ma keq. Andaj të kenë kujdes gratë nga kjo gjë. Shpenzimi pa nevojshëm dhe i tepruar. Në fjallën shpenzim, hynë gjdo gjanë që hargjohet. Shpenzimi pa nevojshëm i të holave të burrit. Shpenzimi të tepruar në roba, shpenzimi të pruar në ushqim, shpenzimi të pruar shamën në shtëpi, aqë i të prum sa e detyron burin, gruaja, më thonë, me hyajnë borgje, me hy minus, vetëm i mbulu që të shpenzimet e të prume të gruas vetë. Nëse të mjafton një robë, mësi ble tri, nëse është shky pak një robë e fëmijës dhe mund t'ja qepësh, mos e lëp të re me gjujt ata. Edhe nëse ke t'holla ose ka burri, vallahi nuk lejohet me gjujt pa nevoj poshtë. Shfrytëzoje deri sa më ta marr mendje që nuk mban kjo më shfrytëzu. Se do të pyetesh për çdo cent para Allahut, si gruaja si burri. Andaj nuk duhet më kesh përdor ani pse ke. Neve kem dëgjuar nga njerëz mençur, nga pleqt mençur, nga pasanik, unë personalisht, i cili një prej rase më ka thonë një plak, haqji, milioner, thotë hoqë kur është në pyetje, me këtë blej speca dhe patligjana, edhe zarzavat e tjera, dalë në për tregë edhe shëtitit gjithë tregun, këqyri ku është malirë, se më dhimet parja, me hargju pa nevoj, aty ku s'duhet. Ama kur është në pyetje, me edhon për dinin e Allahit, nuk më dhimet heq, edhe s'mendoj dyherë. A kur shkajnë treg pyti dhe të herë. Kurse kur në pyti me edhon për dinin e Allahit, nuk pyti dyherë. As nuk mendoj dyherë e jap me të parën. Kështu duhet tjetoj besimtari me këtë veti. Edhe gruja muslimane nuk duhet të bëhet ajo e cila derdh pa nevoj ushqimin. Ajo e cila e qëtë tri buke hanë veç një dy gjunë. Ajo e cila në vend se të blejë një palë, roba shkon i blejë tri edhe nuk i ven randi me i vesh kur. Të jetë pra ekonomiste derin maksimum, sepse parja burit është parja e saj, hargjimi i teprum i tollave të burit është i ndaluar, ne kem thonë dersën e kaluar se gruaja ka drejt me marë nga pasuria burit pa vetë, aqë sa i mbulan nevojat familjare për fëmijë dhe për vete, edhe sa nuk e dëmton burrin në gjep. Sa nuk e dëmton burrin në gjep. Tjetra e parafundit, mos kënaqja me kushtet ekonomike të burrit vet. Kjo ndërlidhet me ato, por është më e veçantë për faktin se ajo kërkon gjëra të pamundura për të arritur prej burrit. Burri ka 300 euro rrogën, ajo lyp shtëpi 50.000 euro, 100.000 euro. Qysh me bën i shkretja të shtëpi? Qysh me bën? Po ajo është e paknaqur me burrin e saj. Thot bani që shikan bon kret, po mirë, po tjerët e kanë bën me kamat, s'po më intereson mua, bën çka dush. Edhe detyron me hyn haram, me hyn në kredi, në fajde ose me hyn borxhe, të funimram edhe borxh, nuk ka nevojë me hyn aq shumë të mëdha. Po e detyron burrin
për t'i arrit, dhe më thonë edhe për t'u krasu me ato gra ose shoqe ose grat kojshive, cilat shumë i kanë kushtet më të mira, kjo do në mu krasu edhe pse burri i saj nuk mund t'i mbulej. Andaj nuk duhet të bëj llogari matematikore gruaja me kojshit, se gjithë secili punon me kushtet e veta. Ajo duhet t'i bëj llogaritjet e veta me mundësit e burrit vet. Edhe mos ta detyroj burrin në banë me hy në borgjet të ndaluara për t'i plotësuar nevojat e saj ose për t'i ndal ankesat e gruas se ja çon kryt gruaja, t'i thon ti kështu që ku kanë mri kojshit, ku kanë mri motra jame, ku kam rinë vlau jëtë, ku kam rinë kusherinë jëtë, e tjetre, edhe tash ato e detyrojnë me gjëra cilat nuk është mirë t'i veproj qofta jo, si haram ose si borgjit e prumë. Dhe pika fundit për këtë ders, prej gabimeve të gruas është edhe mos këshillimi i burrit për çështjet fetare. Ka gratë cilat, elhamdullah, janë në dinin e Allahit. Mirë po burrat nuk i kanë ndoshta aq në dinë Zotit, kanë vrejtje fetare, edhe ato nuk i këshillojnë burrat e vet. Kur janë vakti namazit sabahit, për shembull, nuk e çan për me fal namazin e sabahit. Kur vjen koha drekës, ai është diçka të humar me gjërat kota, nuk i thot çu fal drekën. Kur dën ai me marr pare me fajde me kamat, nuk nalet dhe mi thonë o burr, kjo është haram. S'ki nevojë me marr ata, ani un kam me bë sabër me gjithë fëmit, mos hyn çat borxh, sa ai është haram para te Allahu. Pra, nuk e këshillon çështjet fetare. Nuk i bën davet. E vallahi, gruaja mirë është ajo e cila i rrin kry burrit vet për çështjet fesë gjithmonë. Numër 1 është çështja e dinit. Dhe nuk ka grua që t'i flas burrit 10 vjet, 15, 20 me sjellje të mira, me fjalë të mira, me vepra të mira, e të mos e bind burrin e vet. Nëse një luan zbutet, nëse një tigër zbutet, nëse një kafshë e egër zbutet, te ai mësuesi aty në cirk që ushtron, pastaj zbutet aq shumë leoni sa ja çel gojën ai zbutësi i tij, edhe fut kokën në gojt leonit, pastaj e nxerr ose në gojt krokodilit, pastaj e nxerr edhe ai sa han, ama ky e ka ushtru 5 vjet ose 10 vjet, atëherë ti nuk po mund me zbut burrin tan me e kthyn din të Allahit as. Po burri jam është i veçantë, ja më i veçantë se kafsha s'është. Ma ekstrem se kafsha s'munët me qenë, se burrit ka logik, a i kafsha s'ka logik. Pa a i ka arrit e ti nuk po mund ma arrit se vrejtjet janë të te. Nësa a i ka arrit me zbut qatë shumë luanin, sa kokën e ti me fut në gojt luanit, ty nuk po të kërkot me zbut burrin qatë shumë sa gishtin me shtin në gojt ti. Ja, ja. Ti veç zbute, shtin e ndin të Allahit. Andaj nuk ka arsuj as një grua që me neglizhu burrin e vet me elan në dalalet, në humbjen dhe vijem, edhe mos me këshillu. Këto janë disa këshilla të ndërum ose disa vrejtje të ndërum besimtar, kaçi motrave muslimane, kaçi grave të besimtarëve, të cilat i bëjnë disa gabime ndaj burrave të vet, por dihet se edhe pala gjinia maskullore i ka vrejtjet e veta ashtu si i kem përmendur në derset e kaluara. Lut Zotin Xheleshanu që të marrin ato mësim nga këto këshilla, pastaj të marrim mësim edhe neve, dhe të na mëson Allah që të jetojmë në harmoni, në respekt të ndërsjellët mes vete, të jemi bashkërt të sinqert me gratë tona, të jetojmë lumturi dhe në harmoni dhe në kënaqësi ndaj Zotit, pastaj ndaj njëri tjetrit sa të jemi gjallë, të vdesim si bashkërt, të ringjallemi si bashkërt dhe të jemi në xhenet gjithë secili me bashkëshortin e tij. Lut Zotin Azza wa Jalla që edhe fëmijët tanë të bëjnë fëmijë të hajrit, fëmijë që kanë lindur me halal, fëmijë që jetojnë me halal dhe vdesin me halal, dhe lut Zotin Xheleshanu që këtë tubim ta bëjë të bekuar, të na bëjë të sinqert në atë që e themi dhe dëgjojmë, dhe lut Zotin Azza wa Jalla që këto fjalë kanë qenë sinqerta dhe të shënohen në veprat e mira të tona në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe nëse ja kam qellu, kjo është prej dijes që Allahu na jep, ndërsa nëse kam gabu, kjo është prej mashtrimeve të shejtanit edhe prej ignorancës time, për cilën kërkoj falën këtë botë edhe në botën tjetër, pra sa jam gjallë pas vdekjes. Në fund të gjitha falënderimet i takojnë Allahut, me ndihmën e të cilit plotësohen punë të mira, walhamdulillahi rabbil alamin.